Lidhja e Shkrimtarëve të Kosovës ka mbajtur takim letrar ESAD Mekuli. Takim ky tashmë tradicional i 12-ti me radhë. Ekspozita par personale e artistit Lart Hyseni hapi programin e sotëm në kuadër të aktiviteteve të lidhjes së shkrimtarëve të Kosovës. Hyseni falenderoi gjithë ata që i ndihmuan në realizimin e kësaj ekspozite, teksa këtë ekspozit thot se ja dedikoi gjithë atyre që vuajnë nga çrregullimet e shëndetit mendor. Veprat kryesisht janë trasëshme, janë pak i dhonën edhe mas fotove kozmike të teleskopit Hubble dhe teleskop aftier që në hapsin, si dhe vepra të ngjarjeve të përdiqme, ndërsa vepra që ja kënë kushtu Prishtinës është kaosi një born atje ku përshkru një Prishtin e cila pëndërtohet brenda Prishtinës. Më pas u mbajt edhe sesioni letrar, vepra letrare dhe publicistike e shkrimtarit Abdyl Kadolle, i cili u nda nga ne 2 vjet më parë e që sot u prezentuan dy nga veprat e tij, sikurse Vëllimi poetik Vargu i fundit dhe libri humoristiko satirik Mahitet Arkadia. Njëri prej zhanreve më të vështira për të krijuar, padyshim është humori, por gjithsesi më i vështirë i gërshëtuar me satire. Pikërisht këtë aspekt ka arritur të ndërtojnë një veprën e ti, Mahitet Arkadia, krijuesi Abdyl Kadolli, i cili ka mundur të zërë thaqet kyqe të politikës së ditës dhe të personaliteteve politike të kohës. Kadolli i pranishëm në arenën krijuese prej dekadash për opinionin letrar ka sjellur pak publikime në aspektin sasior, por cilësia e krijimtarisë së tij poetike qëndron lart në areolën artistiko-letrare që vezullojnë pa ndërprerje në korpusin e letërsisë sonë kombëtare. Po ashtu, gjatë ditës së sotme në kuadër të aktiviteteve u mbajt edhe Akademi Letrare, ku me qëras u dorëzuan edhe çmimet letrare, ndërto edhe ai çmimi ESAD Mekuli i LSHK-s për krijimtari të përgjithshme letrare të shkrimtarit e që i u nda profesor doktor Nuhi Vincës.